Nëse më lejohet me fol, ndërsa thet 7 vjet, gati 8 vite, u kon drejtori i arsimit e ka mbaruar për 20 vite veç një çerdhe, mendoj që kjo s'do koment. Qeveria sot e Kosovës, që qeveria, tash unë po përgjigjem, ti mbasi të përfundoj. Qeveria Kurti 1, një vjet, qeveria Kurti 2, 4 vjet, tash në detyrë 6 vite, 6 herë 3, 18 miliard. Je veç për gatu. Edhe kjo, është ushtru. 18 miliard i ka pas dispozicion, o kushtrim. 18 miliard as një investim kapital. A jap një përgjigje se Edhe që 8 çerdhe, Se edhe ndaj zotërisë Baki duhet të kemi respekt. Ju kisha lutë qyre, që çfarë gjendje o shkolla Shaban Shola? Qyre të lutem, qyre çfarë gjendje? Qyre shkolla Aleksandër Xhuvani? Qyre solla çfarë është? E flet bërë për mos, po duket. Pse nuk flasim për me siguru nxënësve Gllavnik me pas në kalim? Që me pas me siguru. Që me mujt fëmija me shku. Qyre, qyre. Prandaj qyre, na kem nevojë bre. Çka? E dim që investimet kanë menu me orë, por nuk janë qëllume. Nuk them s'u ba asgjë, por nuk janë qëllume, janë diskutueshme. E kum taku kryetarin e Kaçanikut, be më ka bo një cent dhe qeveria s'ma ka dhonë. Thash s'mujta me mburr me mend, thash, a ke bo për një kërkesë? O, qindra kërkesa. Po kryeministri vjen flen në llapë, ej, se s'ka ku flen. Ai të menua me mboj qito. Po po duket i ka orë koha me të vërtetë që me shku pi shtëpie se Bulliqi e ka si s'ka kryeministri ku flen. Po s'ka ku flen ze. Mua kanë me mbajt qytetarët e Llapit sepse unë kam punuar, s'kum flen sikur jo. E para, e dyta, I thash, 7 vite drejtori i arsimit, kushtrim, lutem, lutem, kushtrim, 22 objekte shkollore, i kanë ndërtu Shpejtim Bulliqi prej 2000-ës deri 2007, 22, 67 objekte, ka qenë faza emergjente, ka qenë faza emergjente, sepse kanë qenë të djegura, të shkatërruara nga lufta, dhe nuk kemi ditë çka me investu përpara, kemi pas nevojë.